Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojm Allahun subhanahu wa ta'ala që na ka bërë musliman. Dërgojm salavat mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Imam Neveviu radiallahu anhu në librin e tij Rijadus Salihin, masi që na foli për mi rëndësinë dhe vlerën e safit të parë dhe të bashkimit dhe të ngjeshjes së safeve dhe të afrimit të safeve njëri me tjetrin, donë me na folë për mi namazet nafile, namazet sunet. Vlera e namazeve sunet, llojet e namazeve sunet, edhe numri i këtyne namazeve sunet, nafile, namaz vullnetare. Në këtë kapitull ka përmend vetëm 3 hadithe, donë me folë vlera e namazeve sunet në përgjësi, pastaj ka për t'i nda në veçanti vlera e sunetit sabahut, suneti i drekës, suneti i qëndis, suneti i akshamit, vitri. Ka për t'i nda sunetet e namazeve tek e tek. Mirë po, sot dënë me full vetëm vlera e suneteve në përgjësi dhe ka përmen 3 hadithet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithi par, hadithi i Ummu Habibe. Ummu Habibe është vajza e Ebu Sufjanit, e shoqja profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e transmeton Imam Muslimi. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam urdhon dhe thot: "Ma min 'abdin muslimin yusalli lillahi nuk ka rob besimtar, rob musliman që i fal për hatër të Allahut." Sinqeriteti shumë i rëndësishëm. Rob besimtar që i fal për hatër të Allahut, kulle yawmin, çdo ditë, thinte i ashrat e rëkaten 12 reqat, të tawuan gajrë lë ferida, 12 reqat në file, jo farz, illa ben Allahu lehu bejten fil gjenne. Allahu i ndërton ati personit një shtëpi në gjennet. Ky hadith i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në tregon vlerën e namazit sunnet, edhe numrin e namazit sunet, 12 reqat sunet, kush i fal, Allahu i ndërton një shtëpi në xhennet. Mirë po, këto 12 reqat sunet, kur dhe si? Me qëfar farzit janë të lidhën këto 12 reqat sunet? Ky hadith i profetit Muhammed, i transmetuar prej Imam Muslimit, këtë hadith e transmeton Imam Muslimi, Ebu Davudi, Tirmidhiu, Nesaju, e shumë tjerë. Por, në këtë transmetim nuk janë përmend kush janë të 12 reqat sunet. Hadithin e dytë që përmend Imam Neveviu, hadithin e Abdullah ibn Omerit, e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi, thot Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu: "Kam fal me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam 2 recat para dreket, 2 recat mas dreket, 2 recat mas xhumajet, 2 recat mas akshamit, 2 recat mas yatsijet." 2 recat mas dreket, para dreket, edhe 2 mas dreket 4, 2 mas akshamit 6, 2 mos gjumajet 8, 2 mos secilit 10. Kurse në hadithin e parë 12 recat, në këtë hadith 10 recat. Hadithi i Abdullah ibn Omerit nuk i përmend namazin e sabahut, sunetet e sabahut, që janë sunetet më të rëndësishme prej suneteve që i ka falë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithi i tretë dhe i fundit, po i kthejna përsëri haditheve. Mirë po, pa i rëndisim një herë. Hadithi i tretë dhe i fundit, hadithi i Abdullah ibn Mughaffal, i transmetuar për Imam Buhariut dhe Imam Muslimit, thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Baina kulli adhanaini salatun", mes dy ezaneve, nëse përkthejmë bukfalisht, tekstualisht, mes dy ezaneve ka namaz, mes dy ezaneve ka namaz, mes dy ezaneve ka namaz. Në fund kanë thënë, në fund ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam: "Limen sha'a", për atë që dëshiron. I
ka qujt, ka thënë mes dy ezaneve. Po cili namaz, prej namazeve ditore ka dy ezane? Ton një ezan kanë. Qëllimi është, mes ezanit dhe ikametit, ka dy rekat sunet. Mes çdo ezanit dhe ikametit, ka dy rekat sunet. Këto tre hadithet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na tregojnë se namazet sunet, ndohen namazet sunete të forta, dhe namazet sunete jo të forta. Namazet sunete të forta, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i ka falë vazhdimisht, dhe ka tregu vlerën e tyne dhe i ka nxit besimtarët, janë 12 rekat sunet. Kurse namazet sunete që janë të lidhura me farze, jo të forta, nga një herë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka falë, nga një herë nuk i ka falë, ka thënë mes ezanit dhe ikametit ka dy rekat sunet, pra që dëshiron. Në hadithin e parë, tregon profeti Muhammed se kush i fal 12 rekat sunet, Allahu i ndërton një shtëpi në xhennet. Vlera e suneteve. Vlera e dytë, nuk e ka përmend Imam Neveviut radhiyallahu anhu, edhe Imam Neveviut në për këtë tematikat që trajton, nuk i përmend tana hadithet, përmend disa hadithet e përzjedhuna. Vlera e dytë e ati që fal sunetet, thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha tregon se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men thabara ala thintay 'ashrata rak'atan", kush i fal vazhdimisht 12 rekat sunnet, fil yawmi wal layla, na gjatë ditës dhe natën, gjatë ditës dhe gjatë natës 12 rekat sunnet, dakhala al jannah, Allahu është në xhennet. Në një këtë transmitim janë përmend 12 rekatet. Ka thonë, 4 rekat para dreket, 2 rekat mas dreket, 2 rekat mas akshamit, 2 rekat mas jacijet, edhe 2 rekat sunet para sabahut. Në këtë transmitim janë përmend 12 rekatet që ka thonë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kush i fal, fiton xhenetin ose Allahu i ndërton një shtëpi në xhenet, qëllimi është i njëjtë, me të ndërtu Zoti shtëpi në xhenet, domethënë se i prej banorëve të zjarrit të xhenetit. 4 rekat para dreket, edhe 2 mas dreket 6, 2 mas akshamit 8, 2 mas jacijet 10, edhe 2 para sabahut 12 rekat sunet, kush i fal në mënyrë të vazhdueshme. Për hatërt Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu i ndërton një shtëpi në xhennet ose e fiton xhennetin e Zotit subhanahu wa ta'ala. Dobia e tretë e faljes së suneteve. Pse mi fal sunetet? Na mjafton farzi. Nëse e fali farzin, e laj borxhin që kam para Zotit subhanahu wa ta'ala dhe mendim Zotit e fitoj xhennetin e tij. Dobia e tretë e suneteve është se sunetet i plotësojnë farzet. I plotësojnë farzet edhe në sasi, edhe në cilësi. Si edhe në sasi dhe në cilësi. Në është ta ka herë, shumë herë në që dhe në falim farzin, ose kena menin të namazi, e kena menin të puna, të aktivitetit, të familja, të anena, të knena. Edhe farzin që e kena fal, nuk e kena fal me përkushtim dhe me vëmendje të plot. Një këna mëzësynet, një këtë mangësit farzit e plotëson. Ose gjatë jetës, në mazli, 5 vaktësh. Mirë po gjatë jetës, e ka rrët shejtani, i ka ikë dhejnë në namaz. Njaja mëngësi që të ka ikë prej farzit, me anë të suneteve, me anë të nafileve, Allahu subhanahu wa ta'ala e kompensan. Edhe në sasi, edhe në cilësin e farzit. Thotë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjaja parë që do t'japin dhugari njeriu para Zotit subhanahu wa ta'ala është namazi. Nëse me namaz i ka pun të mirë, ka pështu. Nëse me namaz i ka pun të keq, ka hub dhe ka dështu. Pytë Allahu subhanahu wa ta'ala, undhuru helli abdi min të tawu. Shikoj në robin tem, a ka namaz në file? A ka namaz sunnet që t'ja plëtsojmë farzin, mangësin e farzit? Allahu subhanahu wa ta'ala ditën e gjykimit ka për të pytë, a ka robi jem besimtarë namaz në file, namaz sunnet? Për me e plëtsu mangësin që ka nërë farze. Dubia a katërt, pëse mi falë sunetet? Fitojmë gjennetin, një shtëpi në gjennet, plëtsojmë farzet. Dubia a katërt, e fitojmë ose meritojmë mas më uba ose mas më uquit shtëpia jonë si varez.
Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "I gjialu min salatikum fi bujutikum." Një hiset namazit sunet lënë në shtëpi. Bani hise prej namazit tuj në shtëpi tuja, pra falni sunetet në shtëpi. Pse? Fela tattakhidhuha qubura, mos i bani shtëpiat si varreza. Çfarë do të thonë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Falni sunetet në shtëpi dhe mos i bani shtëpiat si varreza. Dhe me thonë se, me qenë se në vareza nuk falet namaz, vari nuk është, ose varezat nuk është vend për faljen e namazit, mëse përngjasoni shpin me varezat, që nuk falet namaz. Kuptimi dytë, aja shpi që nuk falë namazin te, aja shpi që nuk falet namazin te, njerëzit e saj nërthojt janë të vdekun, i përngjët varezës. Si që ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shembulli ati që e përmend Zotin, me shembullin ati që nuk e përmend Zotin, është si shembulli i të gjallit me të vdekunin. Shpirti i tij, zemra e tij, imani i tij është i vdekur. Ai ndoshta ushqehet, han, flen, punon, mirë po shpirti i tij është i vdekur. Zemra e tij është e vdekur, nuk ka iman. Namaz, një shtëpi që nuk fal namazin te, është si varreza. Nuk ka gjallni besimit, nuk ka iman. Fitojmë xhenetin, një shtëpi në xhenet, ne plotësohen farzet, mangësitë e farzeve, nuk i përngjet shtëpia varrezave, biha 5, të falë Allahu subhanu dala bereqet, nëse i falë sunetet. Normalisht, vendi i faljes së suneteve, insha Allahu ta'ala, imam Neveviut ka për të përmend, mas disa temash, se vendi i suneteve është në shtëpi. Dhe duke falë sunetet, Allahu subhanahu wa taala e fal bereqetin dhe begatin dhe mirësin dhe hajrin në një shtëpi ku falet namazi, ku falet suneti. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur të falni farzin xhami, lënë një pjesë namazit në shtëpi. Pse? Fa inna Allaha ja'ilun fi buyu fi baytihi min salatihi khaira. Se Allahu fal khair në shtëpi ku falet suneti. Allahu subhanahu wa taala fal khair në shtëpi ku falet namazi. Që dhe jemi namazi sunet për shkak se namazi farz duhet më falë në xhami. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, namazi më i mirë i muslimanit është në shtëpi me përjashtim të farzit. Namazi më i mirë për besimtarin musliman farz është në xhami, kurse suneti është më mira në shtëpi. Allahu na mundson xhenetin, një shtëpi në xhenet. Allahu subhanahu wa taala na i plotson mangësitë e farzeve. Allahu subhanahu wa taala na ban shpinën tonë të gjallë, jo si varrezat, të vdekun. Allahu na fal begati, subhanahu wa taala, na fal begati në shtëpinë tona dhe e gjashta dhe e fundit fiton dashninë e Zotit subhanahu wa taala. Ai besimtar musliman që fal sunetet, treguhet i kujdesshëm ndaj namazit, nafile dhe sunet, fiton dashninë e Zotit subhanahu wa taala. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në një hadith kudsi: La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kam e vazhdu njeriu me mua afru mu me nafile derisa ta duate. E kur të dojnë Allahu subhanahu wa taala, thot Allahu subhanahu wa taala, bëhem shikimi i tij, bëhem dëgjimi i tij, bëhem dora me të cilën prek, kam me të cilën ec. Pra ndihma, bereqeti, mëshira, begatia Allahu subhanahu wa taala e shoqënon atë besimtar musliman të cilin e dën Allahu subhanahu wa taala. E kur të dën Allahu, nëse tregohen atë kujdesshëm të përpik me faljen e nafileve dhe të suneteve. Kjo ishte dubia e faljes së sunetit. Arsyeja, pse mi fal sunetet? Për shkak se kena 1 2 3 4 6 dubi, 6 mirësi, 6 shpërblime të Zotit subhanahu wa taala. Kush janë këta sunete? Thamë 12 recitat sunet të forta, 4 recitat para dreket, 2 recitat mas dreket, 2 recitat mas akshamit, 2 recitat mas jatsijet, 2 recitat para sabahut. Bukur shumë. Po hadithin e dytë, Ibn Omeri, Abdullah, Ibn Omeri ka përmend 10 recitat, s'ka përmend 12, Imam Neveviut ka përmend 12 recitat, kush i falë 12 recitat, Zoti i ndërton një shpinë në xhenet, madhina ka pruj transmitimin e Abdullah Ibn Omerit me 10 recitat. Pse më dhet, ku janë suneti, ku është suneti i sabahut? A
A nuk e ka falë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam sunetin e sabahut? Suneti më I rëndësishëm. Abdullah ibn Umeri thotë kam falë me profetin Muhammed dy recitat para drekës, dy recitat mos drekës, dy recitat mos akşamit, dy recitat mos secjet, dy recitat mos xhumajet. Sabahun s'ka përmend. Pse? Se nuk ka kënd me profetin Muhammed në shtëpinë e tij, në sabah, në kohë sabahut, ka kënd në shtëpi vetë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka falë sunetin e sabahut në shtëpi. Dhe nuk ka qëllu që Abdullah ibn Umeri me e pa dhe me e falë sunetin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Jo me xhamate, tek e tek. Këta suneti ka falë tek e tek. Profetin sunetin e sabahut e kanë transmetuar sahabët e tjerë, e kanë transmetuar bashkëshorti ja profetit Muhammed. Aisha radhiyallahu anha thotë se ka lanë kur profeti Muhammed sunetin e sabahut. Sunetin e sabahut, pejgamberi asë në ultim nuk e ka lanë. Lene mua kur ka kënë në Medine. Sunetin e sabahut nuk e ka lanë kur. Pra, Abdullah ibn Umeri ka të regu atë që e ka vepru me profetin Muhammed. Nuk ka dashtë me muhu sunet e tjera. Nuk ka kënë qëdhimi I Abdullah ibn Umerit me muhu sunet e tjera. Qëdhimi I ti ka kënë me të regu se unë e kam pa profetin Muhammed, jam falë me pejgamberin një këto dhe të reqatë. Sunetin e sabahut e tregume, sa I nuk e ka pa, e ka në transmitu sahab tjerë. Bukur shumë, u zilë. Sunetet e drekës, ka thënë dy reqatë para dreket. E njoftën është katër reqatë para dreket. Aisha radhiyallahu anha tregon, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk I lete katër reqatë para dreket edhe dy reqatë para sabahut. Nuk I lete katër reqatë para dreket edhe dy reqatë para sabahut. Aisha ka të regu atë që ka pa. Abdullah ibn Umeri ka të regu atë që ka vepru dhe e ka pa profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa ka pas rasti që profeti Muhammed ka falë 4, ka pas rasti që profeti Muhammed ka falë 2, besimtari musliman ka të drejt me zjallë prej suneteve të drekës, ose 4, ose 2. Thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kush I falë mënyrë të vazhdushme 4 recat sunet para dreket dhe 4 recat sunet mas dreket, edhe mas dreket 4. 4 recat sunet mas dreket, Ja ban Allahu haram zjarin e gjehnamit. Ja ban Allahu haram zjarin e gjehnamit. Abdullah ibn Umeri ka të regu atë që ka pa. Nuk ka dasht me muhu transmitime tjera që e kanë pa sahabe tjertë prof, ose që e kanë një gju hadithën profetë Muhammed. Shumë bukër. Sunetin e sabahut e të regume. Sunetin e dreks e të regume. Ka thënë dyre qatë mas gjumajet. Abdullah ibn Umeri ka të regu se profeti Muhammed ka falë dy recat sunet mas gjumajet. Dy recat sunet mas gjumajet, suneti I gjumas ose është 2 për sëri ose është 4. Mas gjumajet ose është 2 ose është 4. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umeri të regon se e kam pa profetin Muhammed duke falë dy recat sunet mas gjumajet në shtëpinë e ti. Në shtëpinë e ti. Ashtë e theksu me shtëpia. Vele një ditë për diqë, Abdullah ibn Umeri e ka pa një person sa ka falë namazin farz të gjumaz, a që dhe ka falët dyre qatë, a shë lidhë prep, e ka shty. Po thënë, a pa falë gjumaz në katë reqata? Pa falë I sunetet. Pa falë I sunetet. I ka thënë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam I ka falë sunetet e gjumaz në shtëpinë e ti dhe ka ndalu me bashku namazin me namaz. Namazin farz me namazin sunet. Edhe Muavija radiallahu anhu, Muaviju radiallahu anhu, të regon e ka pa një person duke falë sunetet me njëherë mas farzit të gjumas. E ka lanë me u falë, mas I ashtë falë, e ka thirë. I ka thonë mas e përsejt ma këtë vepër, përshak se profeti Muhammed në ka ndalu me lillë namazin me namaz, farzin me sunet, pa folë ose pa dalë. Pa ba disa hapa, ose pa ba dhikrin, ose me e shkëputë. Farzin prej sunetit, ose me dhikr, ose me ndoj muhabet nëse është diçka e rëndësishme për të bisedu, ose me dalë prej xhamisë dhe me shku me e falë një shpi, ama me njëherë farz edhe sunet lidhën a njënë me tjetën, e ka ndalu profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë e zotni sallallahu alaihi wasallam, kush dhe me falë sunet mës gjumajet, let falin 4 recat. Kush dhe me falë sunet mës gjumajet, let falin 4 recat. Abdullah ibn Umeri transmeton 2, në këtë hadith janë transmetuar 4, lejohet mas namazit farz të gjumaz me falë 2 ose 4. 2 ose 4. 2 recat sunet, nëse I falim, mund t'i falim në shtëpi, është sunet me I falim në shtëpi. Nëse I falim 4 recat përsëri, është sunet me I falim në shtëpi, mund të falen edhe në xhami. Hoxhallar kanë thënë nëse I falim në xhami, I fal 4, nëse I falim në shtëpi, I fal 2. Me rëndësi është që suneti mas gjumajet është 2 ose 4.
është I lejuar dhe I argumentuar prej profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë hadith e treguam. Hadithi I Abdullah ibn Mughaffal thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mes ezanit dhe ikametit, mes dy ezaneve, meqense ezani është më I madh se sa ikameti, e ka përfshi dhe e ka përmbledh me fjalën ezan, mes dy ezaneve. Qëllimi është mes ezanit dhe ikametit ka dy rekate namaz. Mes ezanit dhe ikametit ka dy rekate namaz. Mes ezanit dhe ikametit ka dy rekate namaz për atë që dëshiron. Me këtë hadith ka dashur me tregu Imam Neveviut sunetet jo të forta. Sunetet e forta 12 rekate. Sunetet jo të forta, sunetet para ikindis, sunetet para akshamit dhe sunetet para yatsis. Dy rekate sunet para ikindjes, dy rekate sunet para akshamit dhe dy rekate sunet para yatsit mund t'i falim duke u argumentuar me këtë hadith profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për gjithë secilin prej këtyre suneteve ka për të folur Imam Neveviu në mënyrë të veçantë, kështu që nuk po him me e detaju. Mirpo, po thojmë se një ky hadith është argument për lejimin e suneteve përpara çdo farzi, qoftë edhe të akshamit, qoftë edhe të yatsis, qoftë edhe të ikindis, por në veçanti edhe para akshamit. Në xhaminë tonë nuk është traditë ose nuk zbatohet ky sunet I profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëpër disa vende muslimanësh nuk zbatohet, ka vende muslimanësh që e zbatojnë. Në Siri për shembull, ulahet 5 minuta kohë mes ezanit dhe farzit akshamit, ulahet 5 minuta kohë për më u praktiku, për më u zbatu një kës sunet. Kishte besimtarë që u falqin, kishte besimtarë që dikush merrte abdes, dikush pritte, më rëndësi është që ai që dënë me e respektu dhe me praktiku një këtë sunet, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë, faluni para akshamit, faluni para akshamit, faluni para akshamit, për atë që dëshiron, për atë që dëshiron. Na edhe pse nuk e praktikojmë, po e mësojmë, lusim Allahun subhanahu wa taala me na e mundsu me e praktiku. Këto ishin tre hadithe që I ka përmend Imam Neveviu radhiyallahu anhu për të tregu vlerën e namazit sunet, numrin e rekatëve dhe dallimin mes suneteve të forta dhe suneteve jo të forta. Elusim Allahun subhanahu wa taala që sunetet tona më ne I shtu dhe më ne I pranu. Elusim Allahun subhanahu wa taala që gjunahet tona më ne I fal dhe më ne I paksu. Elusim Allahun subhanahu wa taala që zemrat e muslimanëve më I bashku. Allahu ju shpërblet për pismarrjen. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.